Ministeria e Infrastrukturës dhe Energjisë në cilësinë e autoritetit kontraktues njofton se kanë nënshkruar një shtesë afat të kontratës me shoqërinë SGS Automotive Albania si pjesë përbërëse kontratës së koncesionit për dhënie me koncesion të shërbimit të kontrollit teknik të detyrueshëm të mjeteve rrogore me motor dhe rimorkeve të tyre në Republikën e Shqipërisë, bazuar në legjislacionin e fuqi i parashikimit të kontratës bazë koncesionit, si dhe kërkesë së shoqërisë përfaqësuese të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë kanë zhvilluar disa takime negociuese me përfaqësuesin e kompanisë koncesionare në lidhje me shtyrjen e afat të kontratës. Në përfundim të këtyre takimeve u vendosën në shkruaj kontrata e koncesionit, në të cilët palët kanë rënë dakord për ndryshimin e përfundimit të kontratës, duke vendosur afatin e ri deri në datën 31/12/2020, njoftë Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë. Në kontratën shtesë përcaktuese gjatë periudhës koncesionare, autoriteti kontraktues në kuadër të liberalizimit të tregut të shërbimit të kontrollit teknik mund të kryejë proceduat për lidhje një kontrate marrëveshje me subjektet e tjerë për ofrimin e shërbimit të kontrollit teknik të automjeteve, e cilat do nënshkruhet pas të zgjidhjes kontrata koncesionare. Në këtë rast autoriteti kontraktues duhet njoftojë koncesionarin 3 muaj para nënshkrimit të ndonjë marrëveshje me subjektet e tjera për ofrimin e shërbimit të kontrollit teknik me përfundimin e afat 3 muajor të njoftimit. Kjo kontratë koncesionare konsiderohet e zgjidhur dhe koncesionari heq dorë nga çdo pretendim për këtë zgjidhje të kontratës.